Mirë se keni ardhur në këtë bashkëbisedim të radhës të Prishtina Talks. Sonte jemi me një temë takim intelektuali të ri. Kjo temë, domethënë, është e bazuar mbi një libër, domethënë titullin e cilës e kam shoqëruar më poshtë, The Intellectual Toolkit of Genius, 40 Principles that will make you smarter and teach you to think like a genius. Titullin e ka ma aspirues dhe shumë ambicioz, sepse është librin në vetvete, megjithatë libri ka 40 parime shumë të mira që besoj çdo intelektual moshë 3 ose moshë vjetër minimalisht do të mi pas. Janë më shumë parime pragmatike, domethënë që i sjellin dobi intelektualit, ndërsa një intelektual i ka edhe disa parime tjera morale etike. Edhe ideja është që me një cikël, ndoshta në Prishtina Talks me 5-6 takime me kriju një ide të plot për intelektualin ose për punën mendore dhe për punën mendore publike. Domethënë, çka kemi trajtuar sonte, domethënë kemi trajtuar 40 parime, që i ka libri, janë 10 parime bonus që nuk janë përfshime në libër, por që janë esenciale, edhe janë kushtimisht ndoshta 4-5 vërejtje për intelektualin në epokën e inteligjencës artificiale. Për shkak që është libër dhe i mundu me sjell krejt librin mëna një ore, besoj që në ka gjasë me zgjat, edhe ka me prafërsisht, me marrë deri një orë mund të me zgjat takimi, edhe mas pjesës parë diskutimit, vazhdojmë me një pyetje përgjigjëse diskutime të përgjithshme. Shpresoj që keni me pas durimin, materialin e ndajmë edhe si slide, edhe video publikohet ma vonë, domethënë nëse s'kuptohen krejt detalet, është lehtë me ju qas, me ju rikthy. Domethënë, ma shumë është një bazë strukturore për mendim kritik, që kjo është libri me gjithë autorin. Autori ka disa libra, kësi libra viral që shiten shumë, që buhen me mundit lehtë, po më mënej që është esenciale me ju kalu përgjithsisht njerëzit. Unë i ka 8 vite që kom lezu librin, edhe 8 vite kom mendu me përkthy, po që ashtu si shqiptarë që i vonojmë senet, po shoh çdo ditë që çdo parime intelektuale ju mungoj njerëzve. Pavarësisht që kanë mërrit ndoshta shumë njerëz me mbyll ciklin shkollimin, kuptojmë kanë ndoshta magjistraturë, doktoraturë, po është që një pjesë e madhe e shoqënisë tonë dhe njerëzve që merren me çështje intelektuale ju mungojnë si parime. Edhe për me parasi me fillu temen, domethënë që ka pas keq kuptime, ideja e fjalës takëm, domethënë është ekuivalenti i fjalës toolkit në gjuhën shqipe. Nuk është një farë lloj barbarizmi i hershëm sa llogaritë fjalës shqipe. Domethënë takëmi është tërësia e sendeve ose veglave që shërbejnë për me kryer një punë. Që të rast domethënë këto veglat mendore që i vjen një intelektual janë vendosur kështu. Nuk ka qenë ideja takim, po ka qenë takëm. Edhe ideja për intelektual është fjalori i ri, është një fjalor që ka publikuar Akademia e Shkencave të Shqipërisë. Është shumë i pasur krahasim me fjalor të tjerë, kurse ka përdorur një fjalori.online. Domethënë termi intelektualit është një person që ka të bëjë me mendjen, me arsyeën, me gjykimin që i përket intelektit mendor. Një person që domethënë ka njohuri specifike me një fushë ose ka kulturë të gjerë të dijes. Definicioni më i përafërt për cilin na jemi të synuar me fol në libër është një intelektual, është një person i cili angazhohet në mendimin kritik, hulumtimin dhe përsjatjen mbi natyrën e realitetit, veçanërisht natyrën e shoqërisë dhe zgjedhjet e propozuara për problemet e saj normative. Na kemi profesionista shumë të mirë, kemi mjek shumë të mirë, kemi inxhinierë të mirë, kemi ekonomista të mirë, financiera, programera, por nuk kemi shumë njerëz që preokupohen me çështje shoqërore. Domethënë me çështje shoqërore preokupohen vetëm politikanët, masi bëhen politikanë shumicën e rasteve preokupohen me qëllime pragmatike që i sjell politika. Çdo shoqëri normalisht ka nevojë pas një elitë, një bazë intelektuale të cilët preokupohen me çështje shoqërore, pa qenë domosdoshmë, domethënë politikanë. Një hyrje përgjithshme, njerëz të zgjuar bëjnë pyetje unike dhe nuk pranojnë përgjigje të thjeshta. Intelektualët kënaqen me sfida intelektuale dhe nuk supozojnë se dinë gjithçka. Intelektualët nuk kërkojnë rrugë të lehtë. Ata ushqehen nga sfidat dhe vështirësitë e reja. Askush nuk lind duke i ditur të gjitha dhe ata pranojnë se kanë gjithmonë hapësirë për të rritur. Të menduarit me efikasitet nuk është një dhunti natyrore, po është një metodologji që mund të mësohet. Parimi i parë, domethënë është mos me bë supozime.
Domthonë të hamendësosh se çfarë mendojnë të tjerët, të qenë shpesh në përfundime logjike të gabuara. Supozimet e gabuara harxojnë kohë dhe fuqi të çmuar të trurit. Nëse një problem është shumë i rëndësishëm, rruga më produktive është ndërhyrja dhe e drejt për drejt me gjetë faktet. Thonë me pa realitetin, ashtu siç është, pa i mbi vendosur filtra hamendësimi, është thelbi i qartësisë. Kulturalisht na jemi të primë me i supozu krejt bashkëbisedat dhe krejt rendet dhe krejt bashkëpunimet. Parimi i dytë është mësimi me formate të ndryshme. Njerëzit mësojnë forma ndryshme me libër, me lexim, me dëgjim, me shikim apo me praktik. Ideja është që sot prej çdo intelektuali pritet që me zotëru çdo përmbajtje. Nëse një formë e mësimit është e vështirë, kërkohet me kalu nëpër të gjitha format e mësimit. Se kemi pas një kohë, një debat, diskutim edhe me Albanin, që njerëzit sot shumë mësojnë ma shumë prej vedjes se që mësojnë prej tekstit, po ideja është që dush me konë gjeni me përtit materje vazhdimisht e ma komplekse si intelektual me format të ndryshme përfshi, po të mësat vedjen, YouTube-en, audiolibrat edhe teknologjin e inteligjencës artificiale. Parimi i tretë është më mbështet të vetja. Për intelektualit pritet më mbështet të vetja dhe me qenë i vetëdijshëm se gjitha sistemet kanë agjendë të tyre. Shkolla, puna, institucionet, qeveria edhe sistemet kanë agjenda tyre edhe kanë të meta tyme. Çdo intelektual do të me qenë i vetëdijshëm se shpesh agjendat e sistemeve agjendat e sistemeve janë të prine me bë më të mirën për vetë sistemin. Nuk do të thotë që ato sisteme bojnë më të mirën për individin, për çdo individ të shoqërisë ose për çdo intelektual. Në rastin më ideal, sistemi i përkryer tenton që anëtarët e vet ose shërbëtorët e vet me pas vlerë sa më të larta. Kjo nuk është konteksti i në Kosovë. Duhesh me pas gatishmëri me ditë edhe shkollën, edhe universitetin, edhe çdo institucion ku punon edhe vepron, që ashtu të shërby që ajo agjenda i shërben rritjes ose formësimit më të mirë tonin. Mënyra më e mirë se pyetja më themelore është që, për shembull, se na e dimë që ka njerë vetë sistemi shkollor është i dizajnuar me atill që njerëzit me i vonu, mos me hi shumë lehtë në tregun e punës. Ose sistemi një prej faktorëve ka në dorë edhe riprodhimin e elitave. Nëse riprodhimi e elitave nuk i shërben sistemit, ai krijon filtra dhe barriera të cilat vonojnë. Shumica e njerëzve mundin me përfitu dije në kohë shumë më rekorde se sa që ta ofron sistemi. Ose kanjëherë dini, të na krijohen land, veç pse një profesor e ka X profilin, jo pse landa i vyn, as i vyn Kosovës, as nuk i vyn studentëve. Në për këtë arsye me qenë vetëdijshëm që, ti mëson që është më e mira për ty dhe për interesin tënd dhe për vendin tonë, jo patjetër që është agjenda e një sistemi. Parimi i katërt është peshojni vetë faktet. Askush nuk e peshon rëndësinë e fakteve për ju, askush nuk do t'ju mësoj ti peshoni faktet në jetën reale. Faktet do t'mi peshu gjithmonë vetë, njerëzit e suksesshëm e kuptojnë se çfarë është më rëndësishme. E dini që sistemi akademik në përgjithësi e ka, kur vendos mënyrat të testimit, proporcionalisht ju vendos pyetje në një vlerë pikëve. Në jetën reale nuk kanë krejt pyetjet ose krejt çështjet që të vinë përpara, peshen reale. Në shumicën e rasteve ose sekreti qëndron te asimetria, me pa kush, cila pikë është më e rëndësishme, ose cila landë është më e rëndësishme, ose cila strategji është më e rëndësishme. Do të thonë se zakonisht pak sende janë të rëndësishme dhe shumica sende janë zhurmë. Edhe nëse nuk i peshojmë faktet vetë dhe neve na servohen, na mujmë pa një të rëndësishme të gjitha gjërat. Pra, aftësia për me identifiku variablat kritik në një sistem kompleks është qelësi i saktësisë. Do thonë çdo sistem kompleks ka variabla kritike. I për intelektualit është me ditë çfarë është variabla kritike, çfarë variabël me kuptu ose me e zotëru. Të na përgjithsisht, kultivon sistemi, përgjithsisht kultivohemi, edhe sistemi shkollor na kultivon si njerëz që thjesht zbatojmë dhe mësojmë i përmendësh edhe nuk asnjëherë nuk kultivon mendje kritike ose aq më shumë mendje që din me vlerësu asimetrinë e gjëra. Parimi i 5 me lexu literaturë burimore. Materialet moderne janë lehtë përshtatshme, por mbështetja të tu ju mban larg mendimit origjinal. Kthimi të tekstet themelore ju ofron një dritare të re analitike dhe ju mundson me kuptu mekanizmat e mendjeve origjinale.
Injorimi i teksteve burimore, ju bën të humbisni kontekstin strukturor të së tashmes. Do të thonë, institucionet, moderniteti, demokracia, modernja, postmodernja janë struktura, cilat origjinën e kanë prej literaturës burimore, prej rilindjes, edhe rilindja, siç e dini, rilindja është përpunimi i antikitetit. Fillimisht kanë marrë antikitetin, atë që është më e mira që ka funksionuar në antikitet, e kanë ripërpunu edhe gjithçka sot që funksionon është teori e prodhuar me dekada. E tekstet burimore, në shumicën e rasteve, ju mundsojnë me i kuptu që ato mendje origjinale të cilat e kanë dizajnuar qitë sistem. Pra, domethënë që vujmë na përgjithsisht, vujmë në shumë raste lexojmë reinterpretime dobësume. Në tekstet burimore kur nuk i qasemi vetë, por gjithmonë i qasemi me reinterpretime që ato me kalimin e kohës dobësohen vazhdimisht. Parimi 6, domethënë të gjithë përpiqen t'ju shesin diçka. Domethënë këtu parimet janë të reflektuar në mënyrë autentike. Po jetojmë në një shoqëri ku reklamat janë kudo, edhe në shumicën e rasteve janë edhe të ndërdijshme, jo vetëm ajo që na shfaqet në vend dije, po ndërdije. Gjithçka është një shitje, çdo produkt, çdo ideologji politike, madje edhe rrymat fetare, domethënë shesin. Shitja nuk është akt që nuk duhet më paragjyku si akt i pamoralshëm ose i pandershëm ose i pa integritet, por përgjithsisht ndodhemi në transakcione shitse, edhe gjithmonë duhet me pallkurimi përballë dijes, përballë informacionit, përballë ligjëruesit, edhe në rast që përballë këtij trajnimi dikush diçka është dash me shit. Ajo që për intelektualit kërkohet që me mësu mi rezistu ndikimit edhe me zgjedh vetë drejtimin. Parimi 7, inteligjenca mund të përmirësohet. IQ-ja është dogma e IQ-s, është thellësisht kufizuese edhe e pasakt. Truni është strukturë e modifikueshme edhe shkencërisht plasticiteti i trurit. Na bën me kuptu që truri ngjashëm sikurse në mënyrë kështu si sinonimike, sikur muskuj tjerë sa më shumë sfidohet, më shumë rritet intelekti. Fiton një njohuri vet, intelektual nuk mbështeten vetëm në një burim informacioni, ata bëjnë kërkime personale dhe kërkojnë prova. Duhet me qenë vetëdijshëm se informacioni që ju bien preher i gatshëm, ka probabilitet lartë me qenë informacion i njanshëm. Pranimi i dogmave të ekspertëve, pa i testu thellësinë e tyre empirike, fsheh rrezikun e manipulimit. Njohuria merr vlerë vetëm përmes procesit aktiv të nxjerrjes saj, që i bën që jo vetëm që duhet me lodh gjonjit edhe kurrizin, por duhet me lodh gjithmonë trunin kur na marrim ose përthithim informacion. Gjithmonë ka mentor që neve na lehtësojnë rrugën, po dallimi i një intelektuali prej dikujt tjetër është që, e filtron informacionin, e filtron, e verifikon, e plotson. Parimi 9, lexoni gjerësisht dhe evitoni rrezikun e hiperspecializimit. E dini që prej modernës deri në dekadat e fundit, njerëzimi ka filluar për herë të parë mu hiperspecializu dhe hiperspecializimi ka qenë vlerë, ndërsa bota sot përsëri po bëhet ndërdisiplinore. Duhet me pas parasysh që si fizika, biologjia dhe arti mujnë me u ndërlidh, ndërsa hiperspecializimi e gjymton aftësinë me pas strukturën e plotë të botës. Ekspertët, shpesh kufizohen sepse fiksohen vetëm në një fushë. Pse Da Vinci hala mbetet një prej intelektualëve të pazëvendësueshëm është për shkak se ka mrimi kryqëzu krejt disiplinat e njohura për kohën e vet. Nëse e zhvillojmë një kornizë njohurish në disa drejtime, kjo i jep superioritet orientues ndaj specialistëve. Kemi një parim të mëavonshëm që në përgjithësi, dallimi i njeriu prej kafshëve se njeriu është generalist i krijuar prej Zotit. Njeriu mundet me mësu shumë aftësi dhe me kry shumë detyra. Kafshët janë specifike. Kafsha ka një ose dy funksione zakonisht për të cilat është kriju edhe i kryen çato funksione. Prej njerëzve, veçanërisht prej intelektualëve, kërkohet me pas një farë lloj multidisiplinariteti. Parimi 10, kujdes nga vijnë këshillat. Njerëzve u pëlqen të japin këshilla, por jo të gjitha këshillat janë të mira. Ofrimi i këshillave të pakërkume, është shpesh reagimi i përvojës njerëzore për të ndjerë i rëndësishëm. Këshillat e përgjithshme janë intelektualisht, këshillat e përgjithshme janë intelektualisht të padobishme, këshillat që u përshtaten të gjithëve, fatkeqësisht nuk i ndihmojnë askujt. Këshillat specifike duhet merren vetëm nga ekspertë dhe njerëz me përvojë,
edhe me pas parasysh që në fund zinxhirit mbartë si vetëm i rreziqeve apo dështime mbetet personi. Parimi 11, eksperimentoni personalisht, veç shkenca ka paragjykime. Shkenca dhe media shpesh janë të njanshme ose kanë paragjykime. Shkenca nuk është e përsosur, ajo drejtohet nga individ me paragjykime edhe presione karriere. Fokusi ekskluziv te konkluzionet e gatshme, ignorant defektet dhe agjendat që mund të fshihen aty. Edhe me pas parasysh se çdo person ka variabla unike në jetën e vet. Ma vonë këna është edhe një parim që çdo njeri ka variabla unike edhe variablat janë çaq shumë sa është vështirë gjithçka mira gjithkujt. Tamam. Parimi 12, vlerësoni atë që i reziston kohës, duhet me pas parasysh se shpesh konsensusi shkencor i një epoke është përmbys me një epokë tjetër. Nuk duhet me supozu që çdo gjetje ose studim i ri është absolutisht i saktë. Shumë studime radikale dështojnë me u konfirmu ma vonë. Domethënë, edhe çfarë rekomandohet është kur mos me shpërfillur urtësinë e praktikave që i mbjetojnë brezat. Kjo përbën një farë kalibrimi natyror kundër dështimit. Na për shembull nuk kemi shumë, por kemi disa fjalë ose disa zakone ose disa gjykime shoqërore që për ne të provuara, diçka që kanë thonë flest. Jo krejt që kanë thonë flest, në pjesë e madhe më përqendrueshme, por disa që janë shumë të provuara ekzistojnë si urtësi që janë bartë ndër breza. Kjo zbatohet edhe në nivel shkencor. Vini në dyshim normale. Domethënë është ka parime që kanë herë doken që janë kundërtënëse, po nuk janë kundërtënëse, domethënë kanë specifikat e veta, duhet me pas një gatishmëri me vënë për pyetje traditat, normat kulturore dhe strukturat. Strukturat shoqërore apo normat që na rrethojnë nuk përfaqësojnë të vetëm në mënyrë mbijetese. Domethënë, kjo është e zbatueshme gjerësisht. Unë po them shpesh ja përmendni se është për shembull klasik në dizajnim sisteme, përmendet që një kompani që ka dizajnuar si farë lodra që vendosin mi shtrat fëmijëve. Mas 113 vjetë ka marrë një djalë në punë, dizajner 3 produkteve dhe ai djali ka thonë pse i dizajnoni lodra kështu atë? Ka thonë për me qetësu fëmijën, po ai ka përmend ka thonë lodrat vertikale nuk e qetësojnë fëmijën, sa i fëmia si sheh. Kur on shtrat, ai sheh vetëm fundin e tyne, i sheh veç vertikalisht. Kjo qetëson prindin, që është e pengon, po jo ato në shtrat. Domethënë ka ndruar një koncept mas 113 vjetë. Pse u duk që po funksionon, do të duk që është normale, u duk që pjargëton fëmijën, po s'është që ka pas ndonjë farë shkak pasojë reale. Shumë gjëra janë tilla edhe në shkencë, ose unë ka herë përmend një shembull me atë djalin e vogël që në klasë kanë pas një ditë, jo ka qitë susja një detyrë, edhe i thot, për shembull, për detyra ka qenë me alternativa, cila kafshë jeton në xhungull. Dhe njëna për ty në konë Luani ka katër shembull të asnjëna s'ka qenë që jeton në xhungull. Po ajo ka ludu që Luani jeton në xhungull. Dhe i ka thonë, përgjigja ka qenë që asnjëna s'jeton në xhungull. Qysh jeton në xhungull, Luani jeton në xhungull, është mbreti i xhungullit. Është farsë që është mbreti i xhungullës, por në sens Luani nuk jeton në xhungull. Nuk ka informacione që çaq shumë janë të përhapuna, çaq shumë doken të qëndrueshme sa me verifikimin më thjesht mujnë morzu. Parimi 14 duhet me pas të bini që krejt njerëzit kanë informacion të papërsosur. Edhe gjithë duhet më bo gati që me vepru me informacionet të papërsosur. Domethënë, nëse kërkojmë informacion total për përsosur, ky është iluzion paralizues. Në jetë ka shumë variable, askush nuk mund të parashikojë të ardhmen. Për këtë arsye duhet më mësu me marrë vendime me fakte jo të plota. Profesionisti vlerësohet nga mënyra se si drejton krizat, jo vetëm nga ndjekja e një plani strategik. Edhe gjithmonë intuita e stërvitne nga eksperjenca e ashpër është më e mirë se sa logjika e ngadaltë në kushte të dhënave të copëzuara. Do na krejt kemi dhëna të copëzuara. Tentojmë gjithsecili me pas dhëna sa më të plota që më afrojnë 100%, që të kur kemi pas dhëna 100%, shumë raste ja huqim fort. Po e dini, intuita është gjykim mbi të gjitha dijet dhe përvojat tua. Po kalkulimi bëhet në ndërdije, domethënë atë as nuk e vren procesin. Kur ki përvojë dhe dije, domethënë mjafton me ndjek një intuit me përvojë. Perspektivat e kundërta, domethënë pe intelektualit domethënë kërkohet me kuptuar thellësisht njerëzit me këndvështrime të kundërta nga të tijat. Domethënë me analizu se nga i marrin njerëzit informacionet dhe pse besojnë atë që besojnë. Me injoru burimet informative të kampit kundërshtar është dështim analitik. Edhe normalisht nëse don me rrezu një besim, pashmangshëm duhesh me njoft krejt arkitekturën e tij. Edhe për këtë arsye duhet me
me i kuptu edhe me i toleru perspektivat e kundërta. Për shkak të materialit shumët, po mundohena me që dhe në fond, nashta që është dendun edhe shpejt, për me pas kohë me diskutu dhe me jau kursy kohën juve. Mbyllja në fluska ideologjike në përgjithësi shkatron pamjen makro të realitetit, edhe pamja angosht dhe frika ndaj opinionit alternativ i paralizon gjithmonë modelet e zgjidhjes probleme. Parimi 16, domethënë përgjegjësia e plotë është përgjegjësi individuale, për çdo individ mon përgjegjësi për veten e vet. Duhet me pas parasysh që domethënë rehatia në shumë raste mund të mos shoqërohet me rrezik fatal. Shoqëria ofron rehati, sistemet moderne ofrojnë një iluzion të sigurie të përjetshme, por realiteti teorikisht është gjithmonë i paparashikueshëm. Domethënë për me vetëm Trumpi ka jep kësaj farpune peshë që domethënë kur gjë nuk është e sigurt. As partneriteti, as aleancat, as ligji ndërkombëtar, as sisteme teknologjike, kështu ka qenë gjithmonë. Po na kemi qenë në mëshirën e politikanëve dhe njerëzve të pushtetshëm. Po gjithmonë, domethënë realiteti teorikisht është i paparashikueshëm, edhe njerëzit kanë përgjegjësi individuale për mbrojtjen e tyre. Se duhet me pas parasysh gjithmonë në situata të krizave, mbijetesa jote tek të tjerë bie nivelin 0. Po them nëse folim nivele makro, na kemi pa që mbijetesa për shembull dhe vendeve të gjirit si aleatët e parë u kon 0 për shembull një lojtar të madh politik. Kjo ndodh edhe në nivel familjar edhe për koishin edhe farefisin edhe për njerëz të tjerë. Domthonë inteligjenca është përgatitje për të papriturin. Parimi 17 është me krahasu sistemet. Domthonë duhet me gjetë lidhje edhe ngjashmëri mes fushave të ndryshme. Edhe veçanërisht njohuria bëhet fuqi nëse mrin me gjetë homologji në sana që duken të kundërta, ose që duken shumë pak të përafërta. Gabimet edhe dështimet, domthonë gabimet duhet me i pas çdo intelektual si mjete më simore thelbësore. Domthonë ajo që njihet si shembulli i vëllezërve Wright që kanë prodhuar aeroplanin e parë, që ata kanë nxjerr para Edisonit këtë farë idenë që gabimi është mësim. Shmangja e gabimeve nga frika e gjykimit është forma më e madhe e vetë sabotimit kujdo që llogarit veten intelektuale ose punëtor shkencor ose të ngjashme. Gabimet duhet mi pas instrumente kalibrimi, dështimi është refuzimi i procesit kalibrimit. Edhe normalisht, vizioni kur nuk duhet më u braktis për një dhimbje, domethënë që mundet me na sjell një gabim. Kur mos me kufizu potencialin, gjithmonë është kjo fare ideje tash edhe selfizmi ka qenë qiell, na s'ka nevojë as me përmend, po gjithmonë do të besu që njerëzit kanë potencial më shumë. Nuk mund e shtërron potencialin tonë, nuk mund e din kur është fundi i potencialit tonë, gjithmonë inkurajohen njerëzit me rrit aspiratat dhe me rrit përpjekjet. Parimi 20, domethënë qëllimi juaj si imunitet ndaj trendeve. Ideja është që me pas një qëllim që çati qëllimi mi met peng, se trendet domthonë vinë vazhdimisht, edhe nuk do të me jetu as për kauzat, as trendet që i diktojnë të tjerë, edhe kapitalizmi, trendet edhe njerëzit e trendeve i vlerëson shumë shpejt. E dini që vazhdimisht dalin trendet të reja, dalin njerëzit të ri, dalin kërkesa të reja, dalin brendet të reja, dalin sjellje të reja të konsumatorit, dalin vlera të reja, e për këtë arsye domthonë ai që i ndjek këto trendet e ka shumë problem me mrit diçka substanciale në jetë. Parimi 21, idetë shpesh dështojnë praktik, idetë janë të bukura në teori, por realiteti kërkon testim. Teoria është sterile pa ekzekutim. Realiteti njerëzor, dhe kjo më pas parasysh që realiteti njerëzor shpesh i korrupton edhe idetë më të pastra. Një fakt tjetër është që shtimi i aktorëve në një proces rrit eksponencialisht probabilitetin e dështimit. Domthonë ideja nuk realizohet vetëm për bardhësit ideve, ajo realizohet me shumë njerëz, sa më shumë që njerëz që hin ide ose në strukturën menaxheriale, si aktor teorikisht rrisin shansen për me dështu. Dhe në kufizimet e planifikimi mundet më bëu paralizë. Planifikimi i tepërt ju bllokon zonën e rahatisë. Shumicën e njerëzve, domethënë që vonohen me justifikimin që jenë të planifiku, do të përgatit për diçka që me bë ekzekutimin sa ma perfekt. Po në jetë sistemet e papërsosa, por aktive e transformojnë shoqërinë më thellë se sa modelet perfekte dhe pasive. Veprimi me informacion të papërsosur edhe korrigjimi me kalimin e kohës është superior ndaj inercisë.
Për ma e zgjeru me kjo, si temë është parimi i improvizimit të Rodian Zekti, kush e kanë pas rastin, se ka rastin me lexu, është e trajtu në hala ma detajlisht. Parimi 23 është abstraktja dhe konkretja. Nëse jeni pe njerëzve, se zgjërë zakonisht njerëzit sfondi jetësorja imponon ose me qenë teorik ose me qenë praktik. Nëse je pe njerëzve që preokupohet veç me ide, si intelektual pashmangshëm duhesh me kalu në rrafshin praktik. Nëse je njëri veç i praktikës dhe i ekzekutimit, nuk mund bosh intelektual nëse nuk preokupohesh dhe me idetë e mëdha, se idetë janë të ndërlidhuna edhe sistemet janë të ndërlidhuna. Parimi 24, jeni të vetëdijshëm për rrethinën, për kontekstin, i thonë asaj vigjilenca situacionale, ose vetëdia situacionale, kush e ka këshyr Sherlock Holmes në krejt filmat e idetë e tina e ka definu si term, në për ato romanet fiktive që njëri duhet me konë shumë vigjilent për kontekstin ku jeton, edhe dini që ai është i fiksum përveç i vrejnë paternat e rregull, ai gjithmonë e vrejnë çfarë po mungon në kontekstin ku jeton, kontekstin e afërt. Nëse rriqit vigjilencën situacionale, kjo është ajo aftësia që e ndon të mbijeturin nga viktima e të papritura. Ideja është që njerëzit që kanë vigjilencë situacionale të lartë, ata kushtimisht mundet me konë të pi kafen më të mirë në qef, po e vrejnë që është gjasat për me ndodhë një krem ose një aksident për rreth vetes që në shumë daja. Qështu du të një vrejt panterën atë në shoqëri normale, edhe në nivel makro. Sot do ka herë që duket situata që është shumë e qetë dhe shumë normale, me vrejt kur ndryshimi ndodhë pa pritur. Parimi 25 trajton një gjithçka si të rëndësishme. Truri e ka një tendencë, ose ajo që dojnë kujtesa, memoria, fatshkurtër, dhe ka një tendencë me shpërfil shumicën e senave dhe me i pa senat veç ngusht. Shumicën e senave anash i llogaritet të parëndësishme. Edhe nëse nuk ushtrohet truni që duhet me i pa shumicën e senave të rëndësishme, të ikin shumica e detaleve që bojnë diferencën. Njerëzit që bojnë diferencën në shkencë, teknologji, njerëzit që i kapin anash edhe detalit. Parimi 26 kërkon një fjalët që nuk i dini, fjalori është motor zbulimi, që është përmenda ne kemë pas kështu si test që me titullin takimi intelektualit shumica njerëzve. 90% statistikisht nuk kanë tentu me ly fjalën, a ekziston si fjalë me kuptim tjetër, ku shumica na kanë sugjeruar me dashamirësi që ndrone se keni një gadim gjuhësor. Edhe gjuha është limiti i aparatit konceptual, aparati konceptual, aparati trunor, se mendja, ose ajo, mes mendjes edhe trurit, mes organikës edhe asaj që është shpirtërore, varet kryesisht nga fjalori. Sa ma i pasun fondi i fjalorit, njerëzit mujnë i kuptu konceptet komplekse. Sa ma i varë fjallori, fondi përgjithshëm i fjalorit, njerëzit nuk mujnë i kuptu konceptet se truri, përballë gjanave që nuk din me emërtu, bllokohet, nalet. Edhe për çfarë arsye, inteligjenca në shumicën e rasteve, ose që thotë Chomsky, gjuhësia e përcakton intelektualitetin. Linguistika në përgjithësi, sa zotrojmë gjuha. Parimi 27, me qenë vetëdijshëm që perceptimi njerëzor është gjithmonë i mangët, ose njihet ajo si deluzioni i perceptimit. Shqisat tona ofrojnë pamjet kufizume. Të botës, edhe perceptimi biologjik nuk është realitet objektiv, po është ose mekanizëm mbijetese, ose është mekanizëm që redukton pamjen e plotë të realitetit. Mekanizëm mbijetese në kuptimin që truni nuk don me lodh veten me shumë detale, se don me mbijetu pa harxhu energji. Edhe tenton me thjeshtu sana dhe me thjeshtu konceptet. Edhe në shumicën e rasteve, për shkak që truni nuk i dëron sana që janë shumë komplekse, edhe tenton me thjeshtu për shtë arsye ta redukton pamjen, ta redukton shikimi, ta redukton dëgjimi, ta redukton percepcioni. Për te këtyne do të me qenë të vetëdijshëm, se njerëzit më inteligjent janë viktima të atyne që njënë anglisht bias, ose paragjykime njohëse, dhe atyne që janë që thënë gabime logjike ose logical fallacies. Parimi 28, truni ka nevojë për sfida është që janë strukturën trunore. Një parim, që bati veç e përmendën i gjashëm edhe ma herët. Parimi 29, jeta është eksituese, fascinuese dhe magjeshme. Gjenit dhe intelektualet ushqihen me energji dhe dashuri për botën për rreth tyre. Sani i parë është që njerëzit do të me gjetë energji në ambientin për rreth, njerëzit
ku jetojnë. Edhe ajo që është kushtimisht me bazë, kështu bërë në Islam, empatia është para kushti i parë i profetëve edhe i therrësve që dojmë të përmirësojnë një shoqëri. Domethënë pa empati, domethënë nuk gjen motiv njerëzor për me shty përpara atë dashamirësinë përmirësuese ose ngritjen e aspiratave të një shoqërie. Në këtë punë është një sant shumë e rëndësishme që domethënë ajo optika e çdo individi është unike. Kurkush nuk e sheh botën njëjtë. Kurkush nuk e ka as aftësitë as dobësitë e njëjta, kurkush nuk e ka inteligjencën e njëjtë dhe gjithkush e sheh botën ndrysh. Edhe është mirë me i besu që ati vlerësimi tonë më të mirë për kontributin e peshën tonë për botën, për ato që qysh ti është të rëndësishme edhe të nevojshme edhe të dobishme. Edhe entuziazmin duhet me përdorë gjithmonë për frymëzim, edhe me kanalizu në instrument force, që kjo është një farë kote nashta komplekse, po genialiteti i brendshëm i çdo individi duhet me shty individin përpara si reaktor energjie, si një reaktor që i reziston dhimbjes apo zhgënjimit përmes një kurreshtje intime luftarake. Unë kështu rastësisht me këtë farë strofet një poezie të Hakim Ramadanit, nështë s'prej si fëmijë para mu adaptu, po që kjo strofë kështu në mënyrë të përkryme e ilustran qitanje. Dhe në dinjes që edhe më shtirshin sytë nëse pushaj, lirin të nda me ndruhe, malku qovë gjaku im, nëse më rasin pa luftu. Këta ka shku në Zvicër. Në tonë si poezi, hala pa fillu mes beteja, kur është kry një herë në Zvicër. Në tonë, ai dini që Hakim Ramadani ka qenë gjeni ushtarak, ka qenë artist, piktur, dhe ka qenë poet. Në tonë, qaj genialitet, që u konë reaktori që atina i ka jep energji për kundër dhimbjes edhe zhgënjimit. Se normalisht duhet me pas një shtys në sens pozitiv që të shtyn për para. Parimi 30, thelloni njohuritë, në njohuri sipërfaqësore ka shtërpsi. Dhënë kultura moderne është e helmuar nga faktoidet ose informacionet pa shtyllë kurrizore. Dhe me thonë, me fjalë të Einsteinit, truni nuk është arkiv për referime boshe. Dini që sot ne jemi të bombardu me Instagram, Facebook, me kuota që nxjerr veç një fakt. Që ka njerëz, që ka përqindje, që ka qështu, që ka qështu. Edhe është jashtëzakonisht tepër popularizuar ideja e fokusit. Fokusi vjen me pa objektin, veç objektin që ki përpara, jo me pas fondin, jo me pa backgroundin, jo me pa kontekstin. Edhe na inkurajojmë me arrit aftësinë për fokus. Ideja nuk është me rrit se truni njerëzor, domethënë është i ndërtuar me pas sanët me kontekst. Edhe për shkak ka një libër ka të doktoraturë Rudian Zekti, ja kësha sugjeru kujt do nëse vjen dorë ndonjëherë, titullin e ka vëzhgimi pas fond. Ai thotë që njeriu sot vun se është përkundër natyrës, domethënë që ka kriju Zoti, se i sheh sanët pa kontekst. Kur e merr sanët pa kontekst nuk kanë kuptim. Asnjë objekt, asnjë koncept, asnjë lëvizje, domethënë kur e shkoq prej konceptit, domethënë nuk ka kuptim. E na sot neve na kërkohet me qenë shumë i mirë, domethënë me kuptu sanët të shkputuna pe çdo rrethane ose sfondi se konteksti. Ideja është që ato që vërtet dëshirojnë me mësu, duhet më zhyt thellë edhe kërkohet thellësi. Thellësia e përbën diferencën. Jemi afër me përmbyllje që pjesë. Parimi 31 reflektoni mbi ndikimin personal në botën që ju rrethon. Parimi 32 dokumentoni mendimet edhe vëzhgimet tuaja. Në gjenit nuk bazohen edhe intelektual nuk bazohen vetëm te memoria, ata regjistrojnë miliona faqe të dhënash. Edhe më të popularizuar në Da Vinci dhe Disoni për shkak se shënimet e tyre, këtë idejat, këtë brainstorming, këtë skicat, domethënë janë kontrujtne, si dëshmi edhe sot, edhe kodifikimi ose shkrimi, që është përmendur është eksternalizimi i trunit. Sa më shumë që shkruan dhe kodifikon, dalin ide të reja. Parimi 33, praktikoni efektivisht edhe pamshirshëm. Praktika duhet më fokusu në dobësitë e çdo individi. Ideja është që gjithçka duhesh me ushtru. Çdo aftësi që ti zot ose dije që tenton me përvetësu duhesh me ushtru. Edhe praktika duhet më fokusu në dobësi. Praktika në zona ku jemi të zot është le ta themi egos ton, edhe mjegullon vizionin edhe na pengon rritjen. Përtej kësaj, domethënë përveç me ushtru në zona tona të dobta, kërkohet me marrë komente ose këshilla pej njerëzve që vjen më të zot që janë më elitar.
reagimet kritike nga autoritetet vlejnë qindra herë më shumë se sa përsëritjet mekanike individuale. Edhe kualiteti një faze të shkurt, por shumë sfiduese, përshon shumë aranë se sa orë të pafund me një rutinë të thjeshtë. Parimi 34, mase mbi ngarkon aftësinë tuaj natyrore për të nxënë. Ideja është që domethënë ka herë intensitetin duhet me nal, nëse sforcon veten në mënyrë lineare vazhdimisht, mund të shkaktojë blokadë. Edhe nëse përvetson dije, domethënë që dije gjasat me kon me integritet cënushëm është shumë e madhe. Domethënë gjasat që i harron, i ngatron, i fut informacione të tjera në ta, edhe për këtë arsye, domethënë në shumë raste kanë njerë bashkë kur pushon, ose kur e ndërprejnë vjen ideja dhe frymëzimi. Duhet me pas fragmentet pushimit sa për mu rikuperu. Nuk është justifikim për dembelizëm, po domethënë me ul kanë njerë intensitetin. Se ndoshta edhe për shkak shumë njerëzin moshën e re janë shumë intensiv, kështu, edhe dikur i gërditet gjatë ton jetës nuk i rikthehen më punëve mendore dhe intelektuale. Parimi 35, kur ju lind një ide e shkëlqyer, pyetni veten nëse është momenti i duhur për ta vënë atë në jetë. Ideja mund të jetë gjeniale, por a është shoqëria gati? Idetë gjeniale që godasin shumë larg në të ardhmen, domthonë konsiderohen absurd i rrezikshëm nga masa. Masa nga padituria statike s'di ta tërheq dhe ta përthit vlerën e këtyre ideve që godasin shumë larg në të ardhmen. Për këtë arsye intelekti nuk gjykohet vetëm bazuar në vizion, po edhe në se sa mundet me integru, domethënë çato ide në zbatim aktual, në realitet aktual. Pra, përveç nivelit mendimit një ideje shumë gjeniale, duhesh me mendu edhe atë aspektin psikologjisë sociale se qysh mund i bën masat që me ndi që është koha e nevojshme për qatë ide. Domethënë, ideja ka dhe qitë pjesën e përgatitjes masave. Për ndryshe, nëse nuk e ki kapacitetin me i përgatit masat me ndjek idenë, domethënë atëherë ti ki me u djeg, kuptimin ki mu sfilit, ki anglisht i thojnë burn-out me atë përpjekjen tonë mendore. Kjo mund të qenë biznes, mund të qenë politike, mund të qenë shoqërore, mund të qenë fetare, mund të qenë çka të tjetër. Parimi 36, njihni pikat tuaja të forta dhe të dobta, si dhe mënyrën se si t'i vendosni ato në shërbimin tuaj. Matrica biologjike e çdo individi nuk një perfeksion, çdo profil është unik në aftësi dhe në mangësi, edhe të gjithë kemi asimetri dhe mangësi natyrale. Domethënë kuptimin e asimetrisë është diçka e shumë e mirë, diçka e shumë i dobët, domethënë nuk je kështu proporcional edhe simetrik në krejt kapacitetet. Përpjekja mi rregullu çdo dobësi periferike është humbja e energjisë kështu koti, edhe strategjike është me eliminu veç ato mangësi, cilat domethënë kthehen dobësi fatale operacionale. Ndërsa ajo arsyeja kërkon që njerëzit mu përqendru në aftësitë ose dhuntitë natyrore në ato ku jenë më të mira që ato me i perfekcionu. Parimi 37, do të mi kushtu vëmendje paternave dhe në inteligjenca ose do është hetimi ose kuptimi i paternave gjithçka, në lëvizje, në shoqëri, në art, në ngjyrë, në punë, këtë trendet mi identifiku paternat, po për te paternat do mi identifiku edhe anomalit, kur diçka nuk është fit në paterna. Domthonë sa po të kuptuhet rregulli, duhet me vrejt përjashtimin, duhet me vrejt atë elementin përjashtues për paternit. Duhet me qenë vetëdijshëm që truri ka prirje drejt modeleve konfirmuese, edhe një intelektuali i duhet me provu me shku kundrejt rrymës konfirmimit edhe të validimit. Parimi 38, një për parimi më të rëndësishme në kontekstin tonë si kam, këmbgulni, qëndrani edhe atëherë kur vjen dëshira për tërheqje. Shkatrimi i probleme madhore nuk kërkon talent, por imunitet ekstrem ndaj dorëzimit. Zhvillimet operacionale të ndryshimeve të mëdha kalojnë përmes fërkimeve brutale. Genialiteti qëndron aty ku dhëmbja nuk e thyen rezistencën intelektuale. Do të thonë ajo pjesa ma genuinës, mi thonë pa tjetër genialitet, se së është shumë inteligencë, këtu është ma shumë qëndrueshmëri, dhe më thonë që kjo përbën atë pjesën ma të mirë të një vetije të intelektualve. Rezistenca pa mëshirshme sjell kurorëzim, ndërsa kompromisi me rehatin është vdekje e genialitetit. Durimi ndërtohet me probleme të vogla, po sa po është ndërtuar me probleme të vogla, do të thonë kërkohet intelektualve me pas qëndrueshmëri edhe në projekte të mëdha.
Qëndrueshmëria është më e rëndësishme se sa ambicjet, qëndrueshmëria të qenë atje ku shkojnë ambicjet, edhe duhet me pasur një san parasysh kurdo që i qasemi sferave komplekse, kushdo një intelektual, biznes, shkencë, politik, besim, çado, siguri, kurdo që i qaset probleme komplekse kjo ndodh natyrshëm, dhe më thonë, njeri fillon me ndi veten që ka defekte në llogari, do të si ka bëhe sapet mirë, nuk është i përgatitur mjaftueshëm, situata shumë më komplekse, pasojat më nuk janë shumë më të mëdha. Kjo është e pashmangshme gjithku i ndodh si ndjenjë, po nuk bën me u tërheq, edhe gjithmonë përjetohet një frikë radikale dështimit. Do të thonë, se janë problemet komplekse, këto dyjat janë pasojat të pashmangshme. Edhe kur sulmohet një e panjohur, mundet me gjeneru izolim radikal, një panjohur në shoqëri ose në shkencë, ose në biznes, ose diçka kur te ke marrë si përgjegjësi me sulmu, do të thonë ajo si kundër veprim, ti e përjeton izolimin radikal, e përjeton ndjenjën e mungesës progresit, edhe përjeton dhimbje të vazhdueshme analitike mendore. Do të thonë në çet proces. Zgjidhja e problemeve të mëdha kërkon ashpërsi mendore. Problemet të mëdha nuk zgjidhen me komoditet as mendor. Qëto janë disa prej premisave që njerëzit duhet më përgatit nëse i kanë qëto aspirata. Po, në këto me ndërlidh, paradoksi që kur pushojmë ose bojmë dorëzime taktike, zbulohet vetë përgjigja, në shumë raste ku e nalin intensitetin kulm, ata që të kanë bërë sfilitje dhe fillon me pushu, ka njëherë të kujtohet një zgjidhje e re ose një ide e re kreative. Domthon ka njëherë duhet me bëjë si pushime taktike, po them kjo teorikisht mund ndodh, arsyeja pse sugjerohet që ndodh kjo, është që kur vedia është lineare, edhe është e ngurtë, ndërdia është likuide, nuk punon në mënyrë lineare. Domthon vedia proceson informacion mund të marrë të zgjidhja, po ka njëherë është kushtimisht nëse flasim se besimtar, e kupton që zgjidhja vjen prej Zotit. Edhe kjo përpjekja e mundimshme e vetëdijshme, po ajo pjesa tjetër, domthon ka një zgjidhje nuk vjen veç pe shkakut të. Parimi 40 përhapni dijen, rëndësinë e saj edhe dashurinë për të. Inercia dhe apatia intelektuale, asfiksojnë strukturën e mendimit social modern. Nëse mësoni diçka me vlerë, ndajeni me njerëzit, veçanërisht me të rinjt. Kur diçka mësoni të tjerëve, jo thelloni kuptimin, edhe dhurata vizionare rritet kur idetë hidhen në testin e asimilimit kolektiv dhe analitik. Asimilim është ideja me përthith, dhe më shprenda dhe më përthith. Nëse një vizion e bartë në masa, që atëherë fillon testimi se sa që e ide është e pranueshme dhe tretshme dhe zbatueshme. Edhe genialitet llogaritet nëse kim rri me bë ndryshime konkrete në shoqëni, ose nëse s'kim rrit paktën që tek masa me ndiku në mënyrë se si logjikojnë ose arsyetojnë, për mi kuptu problemet edhe zgjidhjen e problemeve. Vetëm aspirata që me fut asete njohëse kognitive në tregun e ideve është tregues i leadershipit strukturor. Edhe ideja e përgjithësi e Prishtina Talks dhe veçanërisht e këtij cikli trajnimeve është me pas veç me nxjerr pa ide që na kemi nevojë për njerëzit që promovojnë ose mësojnë ose kanë aspirata për marrë me leadershipin strukturor. Leadership strukturor i bën që krejt shoqënia që funksionon, institucionet, mekanizmat e rendi ligjor, çka do të jetë, domethënë filozofia e edukimit, të lirisë, arsimit, të partneriteteve, aleancave, formimit të individit, të formimit të elitave, ka struktura. Ato struktura janë shumë qartë të dizajnuar, edhe aktorët edhe përgjegjësit e mirëmbajtjes së kultivimit të tyre dije. Neve na vjen qëse njerëz për me bërë ndryshime substanciale të mira. Mendimet përfundimtare, këto janë 4 parimet, domethënë që janë pjesë e librit, edhe kriticizmi i parimeve. Këto parime nuk janë aksioma absolute. Zbatimi dogmatik dhe i verbër është rrezik intelektual. Jo të gjitha parimet funksionojnë për çdo situatë, merrni dhe aplikoni ato që ju përshtaten më shumë. Qëllimi nuk është estetika të qenit njeriu i quajtur intelektual ose gjeni, por zgjedhja e suksesshme e problemeve komplekse që na rrethojnë. Domthonë të qenit gjeni nuk është ose intelektual, nuk është qëllimi final, qëllimi është zgjidhja e problemeve që kanë vërtet rëndësi. Është shumë e rëndësishme që njerëzit mos me ngrit, ata që kanë aspirata intelektuale, mos me ngrit sisteme statike vetkënaqësie, por me udhëheq me strategji të thella natyrale me zbatueshmëri të hekurt empirike. Nëse keni gatishmëri, ju na dhohet parime bonus janë që janë pjesë librit, i kam përfshi se ke dendun, po mundona me 5 minuta më mbyll.
për me kalu pjesën të diskutimi. Domethënë parimi i 41, këto janë pjesë e librit, por mendoj që janë të domosdoshme si set i parimeve. Është parimi i falsifikueshmërisë ose kushti i Karl Popperit, që thot asnjë teori apo ide nuk është intelektualisht e vlefshme nëse nuk e ka kaluar testin e provës, nëse është e gabuar apo jo. Që i bjen nëse ideja jote i mbijeton përpjekjes tënde më të mirë për ta shkatruar vetëm edhe ka mbijetu, domethënë vetëm atëherë ajo ka vlerë. Parimi 42 të menduarit e rendit të dytë ose gardit Chestertonit. Mendimtarët amator i shohin vetëm pasojat e menjëhershme, domethënë shohin vetëm rendin e parë të pasojave, genialët llogaritin pasojat, domethënë sipas rendit dytë edhe tretë. Rregulli i gardit të Chestertonit thotë që kur mos e shkatron një sistem, një traditë ose një rregull, pa e kuptuar thellësisht pse u ndërtu në radhë parë. Reformat e verbra intelektuale që injorojnë arsyeën e origjinës krijojnë dëme katastrofike. Parimi 43 ose iluzionet e Daniel Kahnemanit, ajo mendimi, domethënë ndarja e sistemit 1 nga sistemi 2, domethënë na kemi një trup, kemi 2 sisteme të vendimarrjes, sistemi 1 që është i shpejtë, instinktiv dhe emocional, dhe sistemi 2 që është i ngadalshëm, analitik dhe logjik. Sipas Daniel Kahnemanit, shumica e bindjeve intelektuale janë thjesht instinkte të sistemit 1 që sistemi 2 tenton me justifikuar me fjalë të mira. Një intelektuali i duhet me suprimu atë pjesën, domethënë emocionale, domethënë që nxit shpejt, edhe me e aktivizu këtë pjesën, domethënë ngadalshme analitike dhe logjike. Intelekti pa rregullim emocional është armë e rrezikshme që e vret pronarin. Na kemi kësi shembuj që hasim shumë shpesh, veçanërisht në komunitetin tonë, që parimi 44 është e vërteta probabilistike ose përditësimi bayesian. Domethënë metoda bayesiane thotë fillon me një probabilitet bazë për një besim. Për shembull, jam 60% i sigurt për këtë, edhe përqindjen e saktësisë e bën update varësisht se sa informacione të reja vijnë. Mos u lidh emocionalisht me përfundimet, intelektuali nuk thotë kisha të drejtë ose kisha u gabim, por të dhënat e reja po ndryshojnë përqindjen time të sigurisë. Parimi 45 janë brisjet e logjike, brisjet e Ockamit dhe Hanlonit. Brisku i parë i Ockamit thotë që mes 2 shpjegimeve të mundshme, për një fenomen shpjegimi më i thjeshtë edhe me më pak supozime është pothuajse gjithmonë më i saktë. Edhe i Hanlonit thotë mos ja vesh kur keqdashjes apo ligjësisë diçka që mund të shpjegohet mjaftueshëm nga paaftësia ose ignoranca. Kjo të mbron nga paranoja dhe të harron qartësinë analitike. Parimi 46, harta nuk është territori. Domethënë modele teorike, ekuacionet ekonomike apo ideologjitë politike janë harta. Realiteti objektiv është territori. Asnjë hartë nuk mund ta përfshijë çdo gur ose çdo lëmë të territorit, edhe nuk duhet u fiksu mas hartave, por intelektuali i mirë e flak hartën kur e sheh që territori ose realiteti domethënë është tjetër, është më i ashpër. Që kjo është mas fiducia, aftësia dialektike të mbash njëkohësisht ide kontradiktore. Domethënë sipas Fitzgeraldit, testi i inteligjencës dhe dorës parë është aftësia për mi mbajt 2 ide të kundërta në mendje në të njëjtën kohë dhe përsëri me rujt aftësinë për me funksionu. Qenia njerëzore, domethënë këta ka pothuajse të pamundur, por duhet me pranu se nganjëherë disa ide mundin me qenë edhe të dëmshme edhe të domosdoshme. Sfidimi i intelektit vjen duke jetuar në këtë tension paradoksal para prej thjeshtimit banal. Njerëzit kur smujnë me dhënë që ajo dikotomia i që njerëzit kanë njerë edhe disonanca kognitive i që njerëzit në çmendin. Ajo kur smujnë dy sene të kundërta përkohësisht me menaxhu mja ditë gjithë secilës vendin e vet. Puna e thellë, domthonë kjo është koncept i përhapur pe Cal Newportit, domthonë si përgjigje ndaj idesë që njerëzit sot i kryjnë këtë punë të lehtë dhe të thjeshtë dhe pa u thellu, domthonë duhet monedha e genialitetit është puna e madhe. Edhe genialiteti kolektiv, ideja është që domthonë në shumë raste intelektualizmi prodhohet në kolektiv ose ku ka një skenë më të madhe të njerëzve intelektualë. Kjo mendohet për shkak që për shembull Da Vinci ka shkëlqyer në Firenze se ka shkëlqyer këtë Firenca.
ose domethënë ka shkëlqyer Einsteini për shkak që në periudhën edhe në kohën e tij, domethënë gjenit e afërt me Einsteini ka pas bota plot dhe kanë pas komunikime të rregullta. Domethënë ideja është që mos me u izolu si mendje, po me tentu me qenë prezant në forume ku mundesh me diskutu idetë tua edhe me u përplasë domethënë maksimalisht një ide pa i marrë senet personale. Se truni një, domethënë pavarësisht egoja nuk e dëshiron ballafaqimin, truni është i dizajnuar se bëhet upgrade kur përballet me ide më të larta. Domethënë është natyrshëm, domethënë truni ka shumë të lehtë. Egoja ka shumë të vështirë, përndryshe truni mendja e ka shumë të lehtë. Edhe kurthi i egos ose prullësia rreth intelektuale janë bashkuar me dy koncepte, efekti Dunning-Kruger, që dini ai efekti që njëri sa më pak din, domethënë aq më i sigurt ndihet në njohuritë e tij. Edhe rreziku fatal i intelektualitetit është arroganca, ndërsa Feynmani përmend që parimi i parë është që nuk duhet me mashtru veten, edhe njëri mas shumti e mashtron veten. Mas shumti dhe mas lehti e mashtron veten. Edhe ndërsa kjo prullësia intelektuale, domethënë nuk është dobësi emocionale, por është mburoja e vet me teknike kundër verbrisë ideologjike. Faleminderit për kohën. Domethënë në epokën e AI-t, edhe po kalojmë diskutim, domethënë nuk vjen më intelektual që din informacion, janë gatshëm të shkruajë se gjata ose me proponu informacion, këta bën AI më mirë se kushdo tjetër dhe bën falë dhe bën shpejt. Domethënë për me mbjetu në epokën e AI-t ka nevojë për, domethënë, polimath pragmatik. Edhe domethënë janë disa në shtesë që duhet mi pas parasysh në kohën e AI. Ajo që njihet si intelektuali si kentaur, domethënë mas mujtjes Kasparovit në shah, domethënë një njeri mesatar me suportin që ka për AI-t, e sfidon gjithmonë një gjeni që ka përballë. Edhe ideja është që domethënë mos e pas atë arrogancën që nuk e përdor teknologjinë dhe AI-n në dobi tone, po me përdor maksimalisht me rrit produktivitetin tonë, me rrit mirëqenien tonë, se ka disa variabla. Domethënë që është variablat ekonomike janë tepër të rëndësishëm gjithkohë. Edhe sot kërkohet thjesht më shumë vlera autenticitetit, domethënë njerëzit kanë me pagu, jo kush mos pagu njerëzit se dinë me gjeneru tekste ose fjalime të mira, po njerëzit që thonë anglisht që e kanë lëkurën loj. Njerëzit që marrin përgjegjësi personale për mi ndryshu rrethanat për të mira. Domethënë ka me pas gjithmonë peshë e vërteta, karakteri dhe besimi. Për mu personalisht, njerëzit me ndikim, domethënë janë çitoburime, Rudian Zekti është një domen dyshbritjet.com, janë krejt shkrimet edhe videot e tij, janë 57 shkrime. Fatmir Baçi dia online janë po thuaj se krejt shkrimet e tij. Revista Shenja është koleksion, domethënë 100 numra të revistës me një redaksi jashtëzakonisht shumë të pastër. Revista Medios, Gjeni Medios Forum, Prishtina si na mundu me sjell disa njerëz, disa tema të dobishme. Instituti Nexus që është hap Prishtas është të bëni punë shumë mirë. Për shtëpive botuese që unë i sugjeroj është shtëpia botuese pika pas sipërfaqe, domethënë Dita 2000, edhe revista Përpjekja, dy revista Përpjekja, dy janë të vlefshme, një është botuar në kohën e Zogut, ka shumë pak numra, e ka Përpjekja shqiptare, ndërsa revista, domethënë Përpjekja e Fatos Lubonjes janë burime që jashtëzakonisht shumë e pasurojnë aspektin intelektual në kontekstin tonë. Literatura islame është një projekt i japit, i ka 1500 libra, është i mirë, për faktin se i ka 1500 libra të ngarkuar, dhe janë falas dhe janë shumë mirë të sistemuar. Në gjuhën shqipe nuk ka një alternativë tillë. Ju falenderoj shumë për kohën e durimin, edhe kërkoj falë që ka qenë shumë e dendur, po ideja kemi lansuar me dhon këtë informacionin. Fjala është për juve kushdo që muj me bë pyetje, komente, po muj me bë diskutime dhe plotësime.